mbyllet përfundimisht numrimi i votave për bashkinë e Kavajës. Fundi i procesit të vonuar me 2 ditë erdhi pasi u kontestua një kuti votimi për shkak të votave të hedhura gabim. Por edhe pas kësaj nuk ndryshoi rezultati. Tashmë Demokrati Sasake do të drejtojë për 2 vjet bashkinë e Kavajës, ndërsa Partia Demokratike rimër bastionin e saj pas 6 viteve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve anuloi mbledhjen ku do të shqyrtohej ankimimi për votat për kryetarin e bashkisë së Kavajës, pasi fletët e hedhura gabim u numëruan nga KZAZ-ja e kësaj bashkie. Nga numërimi i votave të hedhura gabim në kuti rezultoi se Partia Demokratike mori 29 vota, Partia Socialiste 32, Lëvizja Socialiste për Integrim 3 vota dhe 5 ishin të pavlefshme. Isa Sakja fitoi vetëm me 28 vota diferencë bashkinë e Kavajës, procesi i cili u shoqërua gjatë votimit dhe numërimit me incidente të vazhdueshme, por në përfundim, pas leximit të votave, të dy kundërshtarët u përshëndetën me njëri tjetrin. Ky mandat i Isa Sakës do të zgjasë 2 vite, deri në mbajtjen e zgjedhjeve vendore në 2019. Zgjedhjet e parakoshme në Kavaj u zhvilluan pas largimit të Elvis Roshit nga detyra.